Përshëndetje gjithve, e thjesht do jetë receta e ditës së sotme. Do marinojmë dhe pjekim kofsha pule. Po e njëjtë mënyrë dhe pjekje vlen edhe për gjelin e vitit të ri. Po amburko filloj me njerë nga puna. Këtu kam mishin e pulës, të cilin e kam prerë në pjesë të vogla, dhe e kam larë, sigurisht e kam lënë dhe të kulloj. Këtu si e kemi në tas, do fillojmë të shtojmë të gjithë përbërësit e marinimit. Në fillim, filloj me kripën, gati një lukë çaj të kripës. Këtu kam marrë lukurën e plot të një limoni. E kam grirë në rende nga ana më e imë të rëndes. Kemi gjethe rozmarine, i shkëpusim nga kërseli, marim vetëm pjesën e gjetheve. Nga rozmarina kam marrë atë pjesën e butë, atë kërcelin e ri që kryon rozmarina. I grim piper të zi, bolë shumë piper. Këtu kam trumës, gati një lukë çaj me trumës. Nëse nuk e keni trumësën, shumë të qoj në komentet tuaja, atëherë mund të përdorni rigonin. Në fund fare i shtova gati 50 ml vaj ulliri dhe të gjitha do t'i përzij me dorë dhe si japim një farë masazhimi të gjithë pjesëve të pulës. Erzat ven gjithandej. Kaq për sirje dhe masazhim. Mjafton, mund t'i lëm të marinohen si i kemi në tas, i lëm gjithë natën ose disa orë, por unë sot do t'i vendos në tavë. I sistemojmë në të gjithë sipërfaqen e tavës. Unë sot do t'i lë të pushojnë vetëm 30 minuta, por nëse do t'i lini më gjatë, qoftë edhe një natë, shija do jetë akoma edhe ma e mirë. Pasi e sistemuam, i shtojmë gjethet e dafinës, i shtoj 3 gjethet e dafinë, 4-5 telpin hudër, edhe lëngun e marinimi do të shtoj tek mishi. Shumë pak vaj ulliri dhe do ta lëm të pushoj për 30 minuta. Mbas 30 minutave i largojmë kapakun dhe direkt në furrë për 40 minuta në 200 gradë. Kofshët piqen shumë shpejt dhe nëse do ishte i gjelë sigurisht që do kërkonte kohë më të gjatë në pjekje. Ja edhe mishi i sapo pjekur, është ende i ngrohtë, i nxehtë. Kam marrë një ngjyrë perfekte, aromat vijnë të mrekullueshme, vendosim në një pjatë, këtë mund të shoqëroj me një pilaf të mirë, me pure patate, mund të përgatisim edhe për shesh, pse jo. Ja edhe gjendja e kofshës së pjekur, janë tepër të kulluara, janë shumë të buta dhe plot shije. Kjo ishte edhe receta jonë për sotë. Uroj t'ju ke marrë dorë sado pak në ndihmë me këtë recetë. Ju falenderoj për kohën që ndani me mua.